Spitali Shefqet Ndroqi në Tiranë ku po trajtohej 65 vjeçari me koronavirus që i dha fund jetës, duke u hedhur nga kati i katërt i pavionit, as në deklaratën e dytë për mediat, nuk dha detaje për ngjarjen e ndodhur mbrëmjen e të mërkurës. Në emër të stafit të spitalit, mjekja pneumologe Ugerta Dilka deklaroi se pacienti po trajtohej për COVID-19 dhe probleme psikologjike. Ju informoj se 65 vjeçari ishte i shtruar me pneumoni të shkaktuar si pasoj e SARS-CoV-2 dhe po trajtohej prej vetëm 24 orësh në spitalin ton me terapinë e mikimit për simptomat e COVID-19, si dhe shqetësimet psikologjike duke u asistuar nga stafi mjekësor. Mjekja pneumologe Ugerta Dilka me përfundimin e këtij reagimi të ngjashëm me njoftimin për shtyp të spitalit Shefqet Ndroqi, mbrëmjen e të mërkurës, u largua pa ju përgjigjur pyetjeve të gazetarëve. Pyetjet jo në këtë moment, nuk është momenti për të thyer përgjigje. Në rregull? Gjithnjëherë.